Krahas 1000 punojësve të kadastrës në Lezhë tashmë është pezulluar nga detyra dhe drejtori i Agjensisë së Kadastrës, Gentian Malotaj, të njëjtin fat ka pasur të përgjigjësi legalizimeve Artur Shabaku, mësohet se ato janë në hetim nga prokuroria e Lezhës për vepra penale shpërdorim detyre dhe në kuadër të këtij hetimi prokuroria Iva Harka ka kërkuar pezullimin e tyre nga detyra, kërkesë që është miratuar nga gjykata e Lezhës. Sipas prokurorisë, dy zyrtarë të kadastrës kanë legalizuar një pallat në zonën e Kunës në Shëngjin në kundërshtim me ligjin. Vendimi I pezullimit është ankimuar në gjykatën e apelit Tiranë, ndërsa pak ditë më parë u pezulluan edhe 11 punonjës, pasi u akuzuan për mosbatimin e një vendimi gjykate për mosthimin në shtet të një sipërfaqe tokë të tjetërsuar në zonën e Ranës së Edhe në Shëngjin.